Kiara Tito zbulon se Bebushe e saj Luna i ka marrë të gjithë kohën dhe nuk po e lë më atë as për gjërat më bazike që ajo dëshironte, të bënte dhe mendonte se mund të bënte gjatë kohës kur ishte shtatzan dhe kishte kohën super të mjaftueshme për veten. Nuk ka kohë më as të rregulloj flokët, nuk ka kohë as të vishet e të kombinohet, gjithashtu as nuk ka kohë për të përdorur rutinën e saj të kremrave që janë gjëra më e shtrenjtë që Kiara ka treguar deri më tani. Luna ka marrë 80% të vëmendjes gjatë ditës dhe 20% të vëmendjes gjatë natës, ose në sjelltas sot ajo më të sheshur duket nënkuptuar se Luna arri më tepër zgjuar natën sesa ditën.